këtë koncert është hapur Idromeno Film Festival, një aktivitet i Ministrisë së Kulturës që zhvillohet për të dytin vit me radhë në Shkodër, në ndërtimin e koncertit maestro Petrika Afezolli, filharmoni me instrumentist të spikatur orkestrim nga Enis Mullaj, vlerësohet si një koncert i nivelit të lartë. Pjesë e këtij koncerti është dhe grupi Sinfonia Metallica, si dhe Orkestra Sinfonike e Shkollës Aleksandër Mojsiu në Durrës. Idromeno Film Festival në Shkodër do të vazhdojë me deri me datën 12 maj me aktivitete të shumta e të larmishme në orët e pasdrekës. Një pjesë e tyre do zhvillohet në Kinema Millennium, siç është shfaqja 10 filmave. Krijohet kështu një atmosferë festive për një javë në Shkodër, duke dhënë edhe një mesazh të mirë për sezonin turistik dhe turistët e shumtë që po vizitojnë Shkodrën.